Në muajnë prilë, qeveria pezulloj pagesat për koncensionare e ejinë të fjeri dhe Elbasanit. Për dy nga tre bjantet e mbendjeve në vënd, njoj në funksion dhe tjetëri i pandër të arende, qeveria ngriu afro 800 milion lek pagesa. Pezullimi u bëmë miratimin e aktit normativ për i shikimin e bugjetit, por me letësimin e masave anti-Covid në qershor për inceneratorin e Elbasanit, u krye transakcioni i parë me vlerë 98 milion lek. Dërko, një vendimi fundit i qeverisë duket se ka karikëthyër pagesat për koncensionaret e mbetjeve në Fjerë dhe Elbasan. Bëtë fjalë për realokimin e një fondi 179 milion lek, i cili hishet nga zëri i furnizimit me uj dhe kanalizime për duka luart e kompanit koncensionare. Pagësimi i fondeve për mirëmbajtjen dhe investimit publike mund të nxalë debat, por Euro News Albania këkorkua informacion sërëtar në Ministrinë e Energjisë për të shpjeguar këtë vendim. Janë tre incenerator në vënd, Tiran, Elbasan dhe Fjerë, të cilët ka marrë nga bugjeti i shtetit dhe i më tani 53 milion euro dhe 111 pagesa nga 128 milion në total.